Zoti Alibeaj, opcioni të futemi në zgjedhje vetëm me këshillat bashkiake ka rënë? Nesër do t'i merrni vesh të gjitha. Zoti Alibeaj, zoti Alibeaj, kryesin dhe parlamentar dy forume. Cili është vendimi për këto dy forume, sepse dim që nesër do mblidhet kolegji kryetarëve, por sot ose shëndrimet që gëzuan shumicën e vendimi final do të jetë vendimi i cili do të përbëhet nga opinioni, vendimi i kryesisë, grupit parlamentar edhe kolegjit të kryetarëve. Nesër do të jetë i plot vendimarrje. Sepse nesër formalizohet. Zoti Alibeaj, diçka fundit, nuk e kemi parë ndonjëherë me shoqërisë të gardës. Pse i keni rikthyer sërish sot ju shohim me të tillë? Unë nuk kam dashur asnjëherë me thënë të drejtën për të mbajtur. Ma sollën apo i kërkuat ju? Ja, do ta them unë. Përse? Sepse është një detyrim i gardës, me thënë drejtën, që gjithmonë në situata zgjedhore të mund të shoqërohesh. Unë kam një çik të vështirë të jemi shoqëruar, siç e keni vënë unë eci vet, pa si lloj, po edhe ligjet e shtetit do duhet t'i respektojmë. Shumë faleminderit. Dijeni kërcënuar zoti Alibeaj? Asnjëherë. Kurrë.